politika në vitin 2023, cila me sa duket ka hyr vrullshëm, ashtu si kurse edhe përfundoi. 2022 mund të konsiderohet si vit i Partisë Demokratike, i opozitës. 2023 është një vit zgjedhor, një vit i rëndësishëm, një vit e konsideruar si një test sërish për Partinë Demokratike, duke marë parasysh realitetin që ajo ndodhet. Ju si do ta konsideronit? Si vjen këndështrinë tuaj? Ka dy sense kur thoni viti i Partisë Demokratike. Ka dhe një sense ndoshta pejorativ. Sepse unë personalisht e kam parë vitin 2022 si një vit i turbulencave të forta. Tek Partia Demokratike. Turbulenca të cilat sigurisht nuk erdhën në një ditë. Ishin pasoj logike e dhe gjitha ngjarjeve, zhvillimeve, e qëndrimeve, e nivelit demokracisë brenda Partisë Demokratike, dhe së fundmi kemi atë të cilën çdo njeri, qoftë edhe ai me aftësi minimaliste për të parashikuar, do ta parashikonte që situata në Partisë Demokratike do të precipitonte në këtë mënyrë. Tani nga viti 2022 në 2023 është harku kohori disa ditve. Po. Duke sigur ka kaluar një vit, por në fakt jemi në kulmin e turbulencave dhe të paqartësive të mëdha.